Pas ditën e djeshme u zhvilluar në fari e hoti takimi midis Tiranës dhe Teutës i vlefshëm për javën e 15 të Superligës në basketbol për meshkuj. Në dalim nga ndeshjet e mëparshme të këtij sezoni midis Bardhëbluve dhe Djemve të Detit, në këtë përballje Tirana u tregua superiore ndaj Teutës, duke fituar këtë takim me rezultatin 80 kundrejt 56 pikëve. Një sfidë gjatë së cilës Tirana ishte në avantazh gjatë gjithë kohës. Nga Djemtë e Teutës prekon Dopio Shifër pikësh, Bruce me 15 dhe Kristi Gorea me 10 pikë. Me këtë fitore, Tirana ruan vendin e parë të renditjes, por regjistron 2 ndeshje më shumë se Teuta.